Përshëndetje. Jemi në London Matematik klasa 11 dhe në një orë ku aplikohen njohuri që kemi dhënë për paraqitjen standarde të numrave. Konkretisht, tema është veprime me trajtën standarde të numrave. Në qoftë se keni ndjekur me kujdes, kemi thënë që paraqitja e numrit në trajtë standarde ose shkencore është në shërbim të lëndëve të fizikës dhe kimisë, ku ne përdorim numra me gjatësi shifrash shumë të madhe, qofshin numra shumë vegjel, me 0.50 e tjerë, apo shumë të mdhej. Dhe pikërisht rregullimi i këtyre numrave bëhet nga lënda e matematikës. Dhe ne tani duhet të shohim disa problema ku vërtet kjo trajt aplikohet. Së pari, për këtë orë mësimit, duhet ju kujtoj dhe një herë nga ora e kaluar që kemi zhvilluar, kuptojmë ne në matematik dhe në përgjithësi me trajt standarde të një numri. Trajta standarde një numri x është paraqitja e tij në trajtën a herë 10 në fuqi n, ku numri a duhet plotësoj dy kushte, do të jetë më i madh baras se 1, më i vogël se 10, dhe n-ja duhet të jetë pra tregusi i fuqisë, n-ja duhet të jetë numër i plot. Pra bashkësinë e numrave të plot ju e njihni. Atëherë të shikojmë tani problemat që hasim, ku kemi nevojë të aplikojmë zgjidhjen e tyre dhe zëvendësimin e numrave me këtë trajt. Lexojmë me kujdes problemin e parë. Problemat janë relativisht të thjeshtë, pra, por ne shikojmë vetëm përdorimin e numrit në trajt standarde. Shpejtësia e dritës është rreth 3 herë 10 në fuqi të 8 metra për sekond. Kjo është një realitet që ju e mësoni dhe në fizikë, pra shpejtësia e dritës që njihet nga fizika, shpejtësia më e madhe që është zbuluar dhe e sot në natyrë. Thuhet rreth sepse realisht nuk është fiks 3, po është 2.99 me shumë shifra. Atëherë, pyetja e parë, për sa kohë e përshkruan drita 1 metër? Pra ne, ke ky problem, kërkojmë të gjejmë sa kohë duhet të përshkruaj drita 1 metër. Kështu logjikisht themi po 1 metër se masim do të shpejtësia shumë e madhe. Kuptohet, do ta gjejmë me llogaritje. Ndërsa kërkesa e dytë do të gjeni largesën që përshkruan drita për 1 vit. Fillojmë me zgjidhjen. Si që shikoni, kjo është një problem më shumë ngjason nga fizika, por e keni në tekstin e matematikës sepse nuk është një problem që ka shumë nevojë për njohuri fizike. I kujtojmë çfarë ka nevojë. Ne kemi një formulë në fizikë që pa ka se e keni në fizikë e përdorim dhe në matematikë që jep lidhjen e ngushtë të rrugës, shpejtësisë dhe kohës. Pra ju keni thënë në lëndën e fizikës që në arsimin nënvjeçar, por edhe në vitin e parë, që në lëvizjen e një traqme, pra me lëvizjen pa nxitim, rruga gjendet duke shumëzuar shpejtësinë dhe kohën. Ose themi në ne në matematikë që rruga është në varësi në përpjestim të drejtë si me kohën edhe me shpejtësinë. Pra është një lidhje ngushtë edhe fizikës dhe matematikës. Atëherë, në këtë problem, ne na jepet rruga, kush është rruga, 1 metër, na jepet dhe shpejtësia e dritës, pra 3 herë 10 fuqi 8 metra për sekond, dhe na kërkohet koha, pra edhe herë, për sa kohë, pra e kuptoni, koha që duhet që rrezja e dritës, pra fotoni, si që i thoni ju në fizikë, të përshkruaj 1 metër. Atëherë, këtu duhet të bëjmë veçimin e kohës në varësi të rrugës dhe shpejtësisë. Pra koha nuk është gjë tjetër, por është raporti i rrugës me shpejtësinë. Ose si mbas simbolikës së fizikës, varet nga tekstet që përdorni, por tradicionalja është që koha shënohet me t, rruga me s dhe shpejtësia me v, duke qëndruar strikt pra këtyre simboleve, t është s për mbi v. Nëse qoftë se ndryshon simbolika si mas tekstit fizikës, koncepti është ky pra. Koha baraz me 1, që ishte rruga 1 metër për mbi 3 herë 10 fuqi 8 metër për sekond, atëherë 10 në fuqi 8 që kemi këtu poshtë do të angjisim
siç kemi mësuar lart me minus, pra 1 për 10 fuqi 8 jep 10 fuqi minus 8, dhe 1 treta her 10 fuqi minus 8. Tani, 1 treta është thyjes që ju e dini që kur kthehet numër me presje, jep 0 presje 3 me vijës, kujtojmë, pra jep numër periodik. Her 10 fuqi minus 8. Tani, 0.3 me vijë nuk është numër më i madh se 1, kështu që unë çfarë duhet bëj, duhet ta shumëzoj me 10, ta kaloj presjen pas treshit parë, se këtu ka pafundësi treshash, dhe shkoj ke numri 3.3 her 10 fuqi nga minus 8, kuptohet që do bëhet minus 9, sepse e rritëm dhe këtë rritje kompensojmë duke shtuar një minus fuqi të 10, sekonda koha finale. Gjem tani kërkesën B. Sa sekonda ka një vit? Çfarë do bëjmë këtu tani? Këtu do bëjmë një varnveshje, këtë do quajmë vit. Atëherë, kryesisht, ju në fizikë, thoni që ka vit hënor, vit diellor, koha që rrotullohet toka rreth diellit, apo vit të mërkurit e tjere tjere. Ne problemin do të azjedhim si pas kushteve, që vit do të quajmë vitin që toka rrotullohet rreth diellit dhe pa pretenduar që ta marim në detaje, pra do ta marim vitin 365 dit. Realisht, viti ka 365 dit, 6 orë, ka disa minuta e disa sekonda që ne në kalendar nuk i përdorim, por prandaj po e marim dhe këtu si që përdorim në kalendar, pa pretenduar të viti i brisht. Atëhere, një vit është baraz me 365 dit, që do thot, ne ditët do t'i kthejmë në njësin e kohës që është matë shpejtësia, pra do t'i kthejmë në sekonda. Pra rruga e zgjidhjes problemit është kjo, të kthejmë fillimisht vitin në sekonda, që mund t'jetë një mini ushtrim në vete. Atere, 365 dit, herë 24 orë që ka dita, jep këtë rezultat që është 8760 orë. Pra është shumëzuar kjo me këtë dhe shumëzimi nuk është pasqyruar, kuptoni. Tashmë, ky numri, 8760 orë që na doli, e kthejmë në trajt standarde. Pra, çojmë presjen pas tetës, tre shifra, herë 10 në fuqi të tretë. Kaq orë pas ka viti. I kthejmë orët në minuta, në sekonda, direkt pa u lodhur pra në minuta. Atëherë, 8 presje 76 her 10 në fuqi të 3 orë, her 3600 sekonda që ka 1 orë. Dhe nga shumëzimi, i 8 presje 76 me 3600 sekonda, unë nuk kam bërë direkt veprimin, pra dhe ju nuk do e bëni këtë, por bëni këthimin e 3600 në numër në trajt standarte. Pra, 8 presi 76 her 10 në fuqi të 3 që ju e keni identik, her 3 presi 6 her 10 në fuqi të 3 që është numri i paraqitur këtu në trajt standarde, pra 3600. Tani, shumëzojmë 8.76 me 3.6, pra që kemi më të letë, dhe mbledhim eksponentët. Pra rezultati del 31 i këti shumëzimi, her 10 në fuqi të 6. Ky numër për sërisë është në trajt standarte, e qojmë presjen një shifër dhe automatikisht kompensojmë duke shumëzuar me 10 në fuqi të 7. Pra 6 plus 1. Atëhere, kjo është koha në sekonda e vitit. Pra një vit paska kaq sekonda. Tani rruga. Rruga, si që thash dhe në hyrje të problemit, është shpejtësi her kohë. Atëhere, shpejtësia është kjo e matshme, që themi shpejtësia e dritës, pra grimcat e dritës që janë fotonet, lëvizin me këtë shpejtësi, atëhere rruga barës me 3 her 10 në fuqi të 8 metrë për sekundë, kuptohet, her kohën që ishte kjo këtu. Kuptohet që nga shumëzimi, 3 me 3.1 del me 3.1576, del ky rezultat, këto kuptohet që do i kryeni makinë llogaritëse, herë 10 fuqi 8 plus 7, 10 fuqi 15. Atëherë, ky është rezultati, pra kjo është rruga që bën një rrezë drite për një vit. Çdo thot kjo? Pra në qoftë se një burim drite lëshon një tufë rrezësh,
kjo tuf rezesh, pra kjo tuf fotonesh, udhton për një vit dhe rruga që bën është kaq. Mos t'ju duket rrugë e vogël. Pse? Kjo 10 në fuqi 15 është shumë gigante. Pra, në qëpë se ju do t'a shkruni 10 në fuqi 15 si numër, duhet një njësh me 15-0, që kuptohet vëndjo shumë i madhë. Dhe ju, qëfar bët me mësimin që mësuam, e shkruajmë shkurt 10 në fuqi 15. Shikojmë dhe një problem të dytë, ku përsëri ju do shikoni të njëjtën teknikë. Aplikimin e shkrimit standard të numrit në lëndët e tjera. Atëherë, një molekul ujë, pra molekulën besoj e njihni nga kimia, më mirë se unë, e ka masën 3×10 në fuqi minus 29 kg kilogram. Pra, kjo 10 në fuqi minus 29 kuptohet që e bën numrin tepër të vogël, dhe kuptohet që për masa e molekulës është shumë e vogël, pra nuk ka lapsus. Në shishe, ka, pra në shishe me ujë, ka 1×7×10 në fuqi 28 molekula ujë. Gjeni masën e ujit në shishe. Pra, problemi është përsëri shumë i thjeshtë. Gana e pjesës logjike për të shtruar zgjidhjen, por ne do aplikojmë njohuritë e trajtës shkencore të numrit, kjo është qëllimi. Atëherë, kemi pra masën e molekulës së ujit, kemi dhe numrin e molekulave që ka një shishe, një e në skarënsi, emërtimi. Atëherë, logjika që e bëni shumë dhe në kimi, si gjëndet se sa është masa, kjo është një logikë shumë e thjeshtë, që thotë, masa është normale në përpjestim të drejt me numrin e molekulave që janë në enë, në shishe, dhe një kosisht është në përpjestim të drejt edhe me vetë masën e molekulës. Duk i qenë se molekulat janë të tëra molekula ujë, kuptohet që kanë të tërën njëjtën masë. Kështu që në qovë se bëjmë një shënim, një marveshje së bashku, masën e molekulës e ujt, që në kimie ka simbolin H2O, pra masa e molekulës e ujt, është 3×10 fuqi minus 29 kg, pra këto janë të dhënat e problemës, 2 numri i molekulave është 1×7×10 në fuqi 28, dhe në qovë se shënojmë më të madhe masën e ujt, pra masa H2O, kjo është pikpytje. Pra problema ka 2 të dhëna dhe 1 kërkes. Zgjidhja, si që thamë, pra maja është në përpjestim të drejt me nën dhe me masën e molekulës. Pra formula, si që të thoni unë kimi, për të gjithë masën e lëndës. Atëherë, masa e ujtë do jetë e barabartë me 1×7×10 në fuqi 28, të cilën e kemi si në numër molekulash, herë 3×10 fuqi minus 29, që ishte masa në kilogram e molekulës. Atëherë, bëjmë veprimet, ne tashmë jemi, pra ju në orën e kimisë, në këtë moment kinë hyrë në fushën e matematikës. Qëfar do bëjmë? Shumëzojmë 1×7 me 3, ndërko 10 fuqi minus 28 me 10 fuqi minus 29. Pra masa del 5.1, del kjo shumëzimi, 3-shit me 1.7, herë e kam bërë gjatë 10 fuqi minus 1, sepse 10 fuqi 28, 10 fuqi minus 29, lidhen eksponentët dhe del 10 fuqi minus 1. Ka që është rezultati? Tani, kam bërë dhe një shtes që në klasë ndoshta nuk doja kërkojnë, por unë dua që edhe ta kuptoj në realitet masë. Ndoshta në këtë version, që është dhe versioni në traj standarte, jo të gjithë e kuptoni. Po nëse bëhet një pytje shtes, sa është konkretisht, pra që të regon këtë numër, atëhere 5.1×10 fuqi minus 1 kg, sa është, se kuptoj, atëhere e konvertoj në gram. Atëhere masa ndryshe 5.1×10 fuqi minus 1, që janë kilogram, për t'i këthyër në gram, i shumëzojmë me 1000 ose 10 në fuqit të 3 gram. Pra këthimi kilogramve në gram. Atëherë do dali 5.1×10 fuqit 3-1, 10 fuqit 2 gram. Po 10 në fuqit të 2 është 100, pra 5.1×100 del 510 gram. Pra për t'arrit në atë konceptin e sakë, se sa lëngë, sa ujë ka kjo enë, ne themi këtu pasën 510 gram ujë. Kështu që problemi u zhvillua plotësisht, keni disa të tjerë këtë teksti,
uroj që të punoni me dëshirë dhe të zgjidhni suksese.